sukseset. Kështu që ai ka ditë me bëu përgjellën i qoftë halal, si sot populli. Edhe normalisht shkon përpara. Ne kemi lojtarë të cilët unë i shoh edhe takoj prind tyme shumë. Edhe jashtë Kosovës, domethënë, në shtetet e Evropës, kemi fëmijë nga grupmoshat U13 deri në U23 që janë fantastik. Mirë po tani as duhet më shku me vizitu dikush, ekspertat. Jo tash shkoj unë se s'është lëmi imja. Është koha më bë shkolla për nimet futboll, po mënej. A kem mundësi me bë më mirë në shkolla futbollit apo? Absolutisht që kemi mundësi, kanë fillu pak, tash federata jonë ka një buxhet. Okay. E kemi presidentin aktual i cili është edhe në pjesë e komisionit të Hetrikut pranë FIFA-s dhe UEFA-s që është një organizat jashtëzakonisht e fuqishme financiare, ku ka mundësi të investohet në infrastrukturë. Tash imagjinoni, deri para 4 viteve, stadiumi tash Fadil Vokri ka funksionuar me bunar të afremuqisht. Për thëmë, e dinë që. Bunarën që këmë bonë me parat familjes time. Qa, bunarë. Po? Do më thonë, deri para 4 viteve, 5 viteve, sa është renovu tash, nuk me di sakt, stadiumi. Ska pas qasë e nuk. Për 8 vite kemi funksionuar me bunarë që këmë marru unë personalisht. Edhe tash, kjo ndërlidhet me pytin që më bonë më herët, pse ti po folet ti s'po flasë. Këto do të më ju tregu njerëzve. Është realitet, letë ma demanton cili të dënë. Është bunari i Afremoqicit që e ka marrun me dhe stadiumi edhe sot është funksional. E përdorin, shëqër i shala, e përdorin me shekuj. E sa të është kjo botë? Mirë, po këne kemi rajtë që sa vite, kërë qyteti, Kosova, investime. A se investim s'ka qenë? E pas s'ka t'ka qenë përparimi me polishen aty. Bunari ko ka vishme... Po, të më thonë, jemi gëzu... Jemi gëzu me një... Ujë paska aty. Ujë paska du, sepse ka qenë rejka për para, për më rejlumi dhe tash që jo është bo. E tash, jemi gëzu me një rinovim një stadiumi cili ka qenë egzistus. I cili i plëtson dhe i redikon kushtet. Mirë po, që të flasë për qytetet tjera. Po shpesoj që, po më rejkjo, lojrat mezetare që i ka marë qeveria aktuale, definitivisht, besoj që... Duhet të kemi kujdes... Faktën në sport. Sepse viti 2013 për mund, tash po flasë si sportist. Edhe mendoj që mendimin të me endojnë edhe shumë sportist atyrë, mësë harrojmë që viti 2013 është qysh në esër. Shumë afer, pa. Do më thonë, qash afer vjenë, sepse e kemi, për ata që nuk e dinë, se të besoj që e dinë, ne e kemi fitu lojrat mesdhjetore të mbanë në Prishtinë, vetëm se s'kemi pas asë të kundër kandidatë. S'ka pas. Sepse nuk është e lejtë, mos të harrojmë, një rrugë Prishtinë Podujevë, një rrugë Prishtinë Mitrovicë që 20 vjetë së kryjë, nuk presë mërkullina prej gjithles do qeveri që vjenë, sepse jenë mytë në rajtë së sa vite. E njëjta do ndodhe po frigohëm, na jemi gjallë, dikush ka me qenë gjallë. Më saharone që të cekvenë, se legjistronë dikun. Viti 2013 për mu është në esër. Nuk është hajgari lërët me zëtare, do më thonë, me infrastrukturë egzistu se qëfare, momentalisht të kemi në kryshë qëtë, po edhe si të tjera, i shala unë, lutem, që t'jem gabinë. Po është jashtë zakonisht problematike që të bojnë gjitha ato kriterët, sepse janë jashtë zakonisht kriterët të ashpëra për me plëcu gjitha pikat që i kërkojnë. Shumë e randë fakt, shpresojmë që definitivisht të punohet seriosisht edhe, së mos të operatorit, se në fundë të jetë punat e operatorit që i këmim punime. Sigurisht, sigurisht. Në situatë krejt jashtë edhe jashtë kontrolë të qeverisë. Ku du të më bojnë stadiumi nacional? A në Bërnica, në Drenat, se ka një lojt debat i kështu? Për mu, jem deklaru para 70 vjetëve. 10 vite, ma te e prikohen, do shta 12, kur është bo... Qështë e regionit, ka mapa Drenis, po me... Po jo, unë absolutisht jom, unë e kundështari atyre ndareve të regionit. Për mu, vetëm letë ndërtohet, unë kënë kërku që ndërtohet në gjdo komun nga një stadion. Edhe ka dyën pak. Mirë po më starojmë se... Këta që meren me sport, po edhe qëtëtarë duhet me ditë që është vu dhe gurë themeli ati stadiume.